Në kuadër të ditës botërore të librit dhe të drejtave të autorit 23 prillit, Biblioteka Shefqet Musaraj ka organizuar një aktivitet me nxënësit e shkollave për të folur rreth librit dhe veprave të ndryshme letrare. Drejtoria e kësaj biblioteke, Iltana Koleka, thotë se libri është gjëja më e rëndësishme i cili kalit intelektin e njeriut. Koleka thotë se të tilla aktivitete kanë për qëllim promovimin e librit dhe letërsisë, por të afrojnë edhe më shumë nxënësit dhe të rinj drejt veprave të ndryshme letrare. Libri vendet një nga shtyllat më të rëndësishme të qytetërimit, një burim dijeje, reflektimi dhe fonimi për çdo brez. Prania sot e juve nxënësve të klasave të gjashta, të dy shkollave, Ismail Qemali dhe Lev Sallata, jep një vlerë më të madhe këtij aktiviteti, sepse këtu jeton e ardhmja e leximit dhe kulturës tonë. Libri merr kuptim të plot pikërisht atëherë kur lexohet, përjetohet dhe për cilën të interesimi. Në këtë kontekst edhe një rol të veçantë, roli i institucioneve vendore, që ju duhet ta kuptoni është Bashkia Vlorë, mbetet thelbësor në mbështetjen dhe promovimin e kulturës së leximit, duke mbajtur bibliotekën një hapësirë të gjallë, bashkëkohore dhe të hapur për komunitetin. Për Edlira Çerkezin, drejtuesen e Departamentit të Gjuhës Shqipe dhe Letërsisë, të rinjtë e sotëm janë larguar nga libri, por ajo thotë se libri nuk e zëvendëson askush, ndaj është e rëndësishme që të lexohet letërsi dhe mbi të gjitha të jenë të rinjt krijues të veprave të ndryshme letrare. Se sot jetojmë në një tjetër epokë, jetojmë në epokën digjitale dhe libri, letra, po na largohet nga duart. Unë e falenderoj nga zemra, sidomos drejtoreshën Kanën, e cila, për hir të së vërtetës, le t'i themi sa të vërteta, i ka kthyer faqe këtij institucioni. E ka bërë derën, e ka hapur këtë derën e bibliotekës Kanat, themi ne, nga të dy anët, për të gjithë lexuesit, të vogël, lexuesi vogël dhe i madh. Ka kërkuar me një këmbgulje ashtu siç e ka njohur studente, siç e ka njohur kolege, për të përfunduar detyrat dhe për ta bërë një port të vërtetë të dijes në qytetin e Vlorës. E ftuar në aktivitet autorja e mirënjohur Sonila Strakosha. Ndërsa si autore e veprave të ndryshme letrare, ajo vjen në Bibliotekën e Vlorës për të promovuar librin Portret gjysheje. Në fjalën e saj, Strakosha ka një thirrje drejtuar të rinjve për të hequr dorë nga teknologjia dhe për t'u afruar me librin. Sot është dita e librit, libri nuk do të braktisë kur, është e vërtet, doli në fillim, filloi ajo koha e bukut, na pëlqeu shumë, na u duk wow, na bëri po kuptojmë që gjithsesi tek një prap tek libri letër. Si ka thënë Umberto Eco, libri është letra e librit është si rrota, është si fika. Do të thonë ato shpiket e para, por që nuk do dalin kurrë jashtë përdorimit, nuk do dalin kurrë jashtë modës, do të jenë gjithmonë të nevojshëm për ta. Aktiviteti u ndoq me interes nga mbi 80 nxënës të shkollave 9-vjeçare të qytetit, të cilët u përfshin në të duke interpretuar pjesë të ndryshme nga veprat letrare.